Në Galerinë e Arteve të Shkodrës u hap ekspozita e përbashkët me veprat e artistëve mësues të Degës së Artit Pamor pranë Shkollës së Mesme Artistike Prenk Jakova dhe pedagogëve të Degës së Artit Pamor pranë Akademisë së Arteve të Shkodrës. Është edicioni i 9, pra është kthyer në traditë kjo hapje ekspozitë për këtë ditë të shënuar të mësuesit. Autorët e kësaj ekspozite me punimet e tyre kanë paraqitë idetë e tyre, punimet e tyre të bukura dhe larmin e tyre si në ngjyrë dhe kështu në teknika të ndryshme. Tu kemi dhe skulptor që kanë paraqitë punime shumë bukura dhe kjo ekspozitë më duket se është shumë e larmishme dhe ka kry misionin e vetë. Kjo ekspozitë u hap në kuadër të aktiviteteve të shumta që u organizuan në qytetin e Shkodrës me rastin e festës së 7 marsit. Piktura dhe skulptura të realizuara nga vetë mësuesit ishin pjesë e kësaj ekspozite, e cila do të qëndrojë e hapur për publikun deri me datë 20 mars 2015.